Shëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 13 në RTK. Me rastin e 5, 6 e 7 marsit, që njëhet si epopeja UÇK-s, Kosova nderon heronjt dhe dëshmorët e saj. Mëngjesin e sotëm, krerët e shtetit e ka nisur me homazhe në kompleksin Memorial Adem Jashari. Homazhe ka bërë edhe djali heroit Hamzi Jashari, i cili falenderoi të gjithë shqiptarët për përkrajen që po japin familjes Jashari. Sot jemi këtu për ta përkujtuar sakrificën sublime të familjes Jashari në krye me komandantin legendar Adem Jashari, të cilët treguan një trimri të jashtëzakonshme në një situatë të jashtëzakonshme kur të gjithë ne si qytetarë të Kosovës ishim në rrëthimin gjenocidal të Serbisë. Ata u sulmuan në shtëpinë e tyre ku shumica dërmuese e familjarëve që u vran ishin gra e fëmijë. Që tregon që kjo ishte ndër masakrat më të tmerrshme të kryera nga regjimi gjenocidal i Serbisë për të cilën fatkeqësisht akoma nuk ka drejtësi. Është pikërisht ky moment kur sakrifica kthehet në epopi. Edhe kur i gjithë kombi shqiptar mobilizohet, edhe bëhet UÇK. Një moment i cili jo vetëm që e ktheu të gjithë kombin në një ushtri dhe të gatshëm për ta dhënë jetën, por e cila sakrificë faktikisht edhe e shkundi të gjithë botën. E lëvizi botën demokratike dhe e aktivizoi faktikisht edhe faktorin ndërkombëtar që të besonte në kauzën tonë të drejtë. Ushtria shqiptare e Kosovës ka bërë luftë mbrojtëse dhe drejtësia dhe vërteta jonë nuk mund të tjetërsohen as nga deformimet që vinë e as nga mohimet që bëhen. Gjenocidi i Serbisë në Kosovë i ka ende plagët e hapura dhe ne si institucionet Republikës, si krerë të këtyre institucioneve, si përfaqësues politik, si qytetarë të Republikës, jo vetëm që nuk e harrojmë prej nga vimë, por në të njëjtën kohë pikërisht në përmjet përgjegjësisë tonë për këtë të shkuar sa të dhimbshme, aq edhe të lartëshme, e dim se si të ecim mirë, mbarë edhe drejt përpara. Që nga ajo ditë deri më sot, janë shqiptarët anë kënd trojeve tona etnike, po edhe nga diaspora, që nuk na harruan dhe nuk na lanë vetëm asnjëherë, si në ditë gëzimi, si në ditë vështira, kemi festuar bashkarisht. Edhe në tash, këtë kohë cilin jena, këtë situatë politike të Ukraina, që neve kemi fëqinë tonë të njëtin agresor që kemi pas, do të 24 vite me parë, që është duke na bërë presion edhe tani, po që ne jemi të njëtit shqiptar, që do përgjigjemi dhe do mbrojmë vendin tonë, deri sot ekziston fryme e fundit shqiptarëve në këtë troje. Edhe krerët e partive opozitare kanë bërë homazhe në kompleksin memorial në Prekaz. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi nga atje ka thënë se ky 24 vjetori e epopesë së UÇK-s po shënohet pa prezencën e bashkëluftëtarëve të Adem Jasharit, të cilët po e vazhdojnë betejën në Hagë për ta mbrojtur luftën e UÇK-s. Kreu i LDK-s tha se data 5, 6 e 7 mars janë të gravuara në themelet e lirisë së Kosovës, ndërsa kreu i AK-s Ramush Haradina i tha se do të përulemi çdo herë para veprës heroike të familjes Jashari. Në këto momente, do të kishim dëshirë që t'i kemi pranë vetës edhe bashkëluftëtarët e Adem Jasharit, Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Recep Selimin, Jakub Krasniqin dhe gjithë të tjerët që sot për fatkeq nuk janë këtu dhe po e vazhdojnë në një formë tjetër betejën për drejtën tonë, për të vërtetën tonë dhe për historinë tonë, por pa dyshim se mbi të gjitha, çdo vizitë në Prekaz, neve na shërben për të frymzuar dhe për të marur fuqin që duhet se cili njeri që ka marrë një përgjegjësi publike ta ketë për të bërë punë të mira për vendin dhe për të vazhduar obligimet që kemi për të ndërtuar një shtet të zhvilluar dhe që i ofron dinitet se cili qytetarët Kosovës. Datat 5, 6 dhe 7 mars janë datat e gravuara në themelit
e lirisë dhe shtetit tonë. 24 vite më parë, Drenica, Prekazi, familja Rajashari, u rrethuan nga forcat sërbe. Ata mbrojtën Pragun e shtëpisë së tyre dhe kështu mbrojtën dhe përpjekjen tonë kolektive për liri e për shlirim dhe dha një kushtrim të ringritjes sonë së përbashkët për shlirimin e madhë. Në vendin ku kara komandanti legendar, atëm Jashari, familja Jashari, në vendin ku ka ndohë kthesha për shqiptar, pra kthesha e lirish, jemi në vendin e shajt shqiptarve, do vim shdoher, do të përhullemi me respekt, dhe dishem sa e shtrejt është liria, po ashtu do të kujdeshemi që të veprojmë, që të mbrojmë lirin, të aforsojmë Kosovën. Lavditëra në për liri. Në sheshin Skënderbeu në kryeqytet është vendosur një instalacion me fotografi dhe historik të familjes Jashari. Ky instalacion i vendosur nga Komuna e Prishtinës do të qëndrojë në shesh për disa ditë e sipas kryetarit të Prishtinës për Parim Rama. Qytetarët do të mund të shohin sakrificën e lavdin e familjes Jashari në krye me komandantin legendar Adem Jashari. Në të njëjtin vend, nesër në orën 18:00, do të ndizën edhe më shumë se 30 lakada. Kosova dhe Serbia pritet të arrijnë marrëveshje për energji në veri dhe personat e pagjetur. Paralajmërimin për arritje në një zgjidhje për këto dy çështje e ka dhënë edhe krye negociatori i Kosovës në dialog Besnik Bislimi. Në takimin e fundit më 22 shkurt, palët i kanë ofruar qëndrimet për këto dy tema. E zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano thotë se në takimin e fundit të krye negociatorëve është diskutuar edhe për përgatitjen e terrenit për takimin e radhës të nivelit të lartë të dialogut Kosovë-Serbi. Në 22 shkurt, përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian, Laj Çak, zhvilloi takime me dy krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë për një sër çështjesh konkrete me qëllim të diskutimit të çështjeve që kanë të bëjnë me zbatimin e marrëveshjeve të kaluara, si dhe hapat e ardhshëm për normalizimin e marrëdhënieve me synim të përgatitjes së terrenit për takimin e radhës të nivelit të lartë të dialogut. Ne presim që palët të arrijnë shpejt një marrëveshje për këto çështje, për të lejuar fillimin e diskutimeve mbi tema të reja të rëndësishme për normalizimin e marrëdhënieve. Në kuadër të angazhimeve të drejtanëshme, kemi përparuar dukshëm në gjetjen një zgjidhje finale për temën e energjisë në veri. Problematikë kjo e trajtuar në kuadër të dialogut që në vitin 2013, por e pas zgjidhur që nga e kohë e deri më tani. Kjo temë është diskutuar në nivel bilateral me Bashkimin Evropian, edhe në takimin e fundit të datës 22 shkurt. Dhe pritjet tona janë që njëta të finalizohet shumë shpejt. Kjo do t'i hapë të përfundimisht rrugë futjes në sistem legal të gjithë shfrytëzuesve të energjisë elektrike në Kosovë, duke vendosur kështu parimin e barazisë. Për momentin jemi duke punuar në sigurimin e substancës së nevojshme për aranzhimin e takimit të radhës në nivel të krerëve të shtetit, ku do të diskutojë ekskluzivisht për elementet e marrëveshjes gjithëpërfshirëse. Kalojmë për pak çaste në Shqipëri, ku mbi 650.000 qytetarë me të drejtë vote sot kanë mundësi të votojnë në zgjedhjet lokale në 6 bashkinë në Shqipëri për të zgjedhur kryetare të rinj. Në këto zgjedhje, 10.134 prej tyre janë votues që për herë të parë kanë rastin të votojnë për kryetarët e bashkive Shkodër, Durrës, Lushnjë, Rogozhin, Dibër, Evor. Zgjedhjet e rregullta lokale në Shqipëri, sipas kalendarit zyrtar, mbahen në pranverën e vitit që vjen. Për të mësuar më shumë për procesin zgjedhor, lidhemi me gazetaren e Euronews në Shqipëri, Eksiola Sheu, e cila është duke mbuluar zgjedhjet në bashkinë e Durrësit. Përshëndetje, Eksiola. Përshëndetje nga Durrësi. Si po shkon procesi zgjedhor në Durrës dhe a ka pasur ndonjë incident? Deri në këto momente që flasim, kur kanë kaluar më shumë se 6 orë nga nisja zyrtare e procesit të votimit në qytetin e Durrësit, mund të themi se ka qenë një proces i qetë me përjashtim të dy incidenteve. I pari ka ndodhur mes përfaqësuesve të Komisionit të Rithemelimit dhe Partisë Demokratike, ku ka patur një përplasje fizike mes një prej anëtarëve të Komisionit të Partisë Demokratike në një qendër votimi në një lagje në qytetin e Durrësit dhe një përfaqësuesi të Komisionit të Rithemelimit. Ndërsa një incident tjetër ka ndodhur vetëm pak minuta më herët dhe ka qenë mes zotit Jamamër Maltezi, i cili ka qenë si përfaqësues dhe vëzhgues i partisë
i komisionit të rithemelimit, ku është dhe ka debatuar me përfaqësues të Partisë Socialiste, pasi sipas zotit Maltezi, kanë qenë pikrisht përfaqësuesit e Partisë Socialiste, të cilët në zonën e spitalës në Durrës kanë intimiduar votuesit dhe kanë fotografuar kartat e identitetit, por po ashtu zoti Maltezi deklaroi në një intervistë edhe më herët që u zhvillova se punonjës të bashkisë kanë fotografuar të gjitha kartat e identitetit të personave të cilët kanë shkuar për të votuar pikërisht në zonën e spitalit, aty ku kanë ndodhur edhe incidenti. Këto kanë qënë dy incidentet e vetme të cilat kanë ndodhur gjatë ditës së sotme deri në këto momente që vijon procesi i votimit. Duhet të theksojmë se në qytetin e Durrësit ka nisur më vonë procesi, nisja është në orën 7, por rreth orës 7:30 minuta pasi ka patur edhe vonesa të antarëve të komisionit për të mbritur në qendrat e votimit të cilat ata do të mbulonin, dhe rreth orës 7:30 minuta ka nisur zyrtarisht edhe procesi i votimit. Të tre kandidatët kanë votuar, ka qenë i pari përfaqësuesi i Partisë Demokratike dhe kandidati i Partisë Demokratike për kryetar në bashkinë e Durrësit, zoti Luan Hoti, më pas ka votuar zoti Ardian Muka, që është kandidat i koalicionit Shtëpia e Lirisë, dhe në e treta ka votuar kandidatja Emiriana Sako. Duhet teksuar se ka patur në fakt një incident të vogël, pasi kur zonja Sako është paraqitur në qendrën e saj të votimit në shkollën e muzikës Janku Guzeli këtu në qytetin e Durrësit, ka patur një problem me pajisjen e identifikimit biometrik dhe është detyruar që të largohet dhe të rikthehet më pas, duke u ndërprerë dhe për pak minuta procesi i votimit pikërisht në këtë shkollë. Dhe zonja Sako ka votuar kur është rikthyer për herë të dytë pasi ka patur edhe një rregullim për pajisjen e identifikimit biometrik. Kujtojmë se kjo është hera e dytë që në këto zgjedhje zhvillohet identifikimi biometrik. Kjo është një pasqyre përgjithshme e qytetit të Durrësit. Do doja të theksoj edhe një gjë të fundit që ka të bëjë me pjesëmarrjen. Ndryshe nga vitet e kaluara, vihet të re një pjesëmarrje e ulët e qytetarëve, të paktën në qendrat e votimit që un kam vëzhguar që prej mëngjesit të sotëm dhe deri në këtë orë të drekës ne zhvillojmë këtë komunikim së bashku. Eksiola, desha me të pyet, cila është e veçantë e këtyre zgjedhjeve të pjesme konkretisht në bashkinë, cilën po e përcjellni dhe ju Durrësin? Në Durrës nuk ka ndonjë të veçantë, nëse mund të shprehemi kështu, pasi identifikimi biometrik po zhvillohet në të gjashta bashkitë, ku sot qytetarët pikërisht e gjashtë bashkive do të zgjedhin kryetarin e ri për një vit, por do doja të theksoja se e veçanta qëndron pikërisht në qytetin në bashkinë e Vorës, pasi aty është duke u zhvilluar veç identifikimit biometrik i cili po zhvillohet të gjashta bashkit, në Vorë është duke u votuar në mënyrë elektronike dhe po ashtu do të numërohet në mënyrë elektronike dhe do të jetë bashkia e Vorës ajo e cila pas mbylljes së procesit zyrtar votimi në orën 19 do të ketë edhe kandidatin i cili do të shpallet fitues dhe do të jetë në kryet bashkisë Borës për një vit, pasi kujtojmë se vitin e ardhshëm do të zhvillohen zgjedhjet lokale për 61 bashkitë. Menjëherë pas mbylljes së procesit të votimit në orën 19 do të drejtohen të gjitha kutitë e votimit do të dërgohen në 4 KZZ në qytetin e Durrësit për të nisur menjëherë procesin e numërimit dhe shpalljen, ndoshta nesër në dreka apo në pasdite do të kemi një panoramë më të qartë se kush do të jetë kandidati mes Emiriana Sakos, Luan Hotit dhe Ardian Mukës që do të drejtojë qytetin e Durrësit për një vit. Eksiola, faleminderit shumë për gjitha këto informacione që na dhe nga Durrësi. Ishim drejt për drejt me kolegën e Euronews në Shqipëri, Eksiola Shehun. Edicionin e vazhdojmë me informacionet të tjera që kanë të bëjnë me luftën në Ukrainë. Situata vazhdojnë të mbetet e rënd pas rrethimit dhe bombardimit të qyteteve dhe dështimit të ampushimit ku numri refugjatëve vazhdojnë të rritët me shpejtësi. Numri refugjatëve që po largohen nga Ukraina pritet të arrijë në 1.5 milion të dielën pas sulmit të Rusisë i cili po vazhdon për të 11 ditë me radhë. Ukraina ka bërë presion për ndihmë të mëtejshme perëndimore duke përfshirë më shumë sanksione dhe armë. Moska dhe Kievi fajsuan njëra tjetrën për një armë pushim të dështuar të shtunën që do t'i lejonte civilët të largoheshin nga Mariupoli dhe Volnovaka, dy qytete jugore të rrethuara nga forcat ruse.
Negociatorët ukrainas kanë njoftuar për një raund të tretë të bisedimeve me Rusin për një armpushim i cili do të zhvillohet të hënën. Kurse në një fjalim televiziv të shtunën brëma, presidenti Ukrajinës u bëri thirrje njerëzve që të rezistojnë në zonat e pushtuara nga trupat ruse dhe të luftojnë. Inteligjenca ushtarake britanike ka thënë të dielën se forcat ruse po synojnë zonat e populluara në Ukrainë, por se forca e rezistencës po ngadalson të përparimin e tyre, kurse Washingtoni po punon me Poloninë, e cila po shqyrton nëse do t'i siguroj aeroplan luftarak Ukrainës, ka njoftuar një zëdhënës si shtëpisë bardh. Presidenti Zelenski kërkoi ndihmë për sigurimin e aeroplanëve nga aleatët evropian në një video telefonat me ligjvënësit amerikan. Me qëllim të ndërmjetësimit, kryeministri izraelit Naftali Bennett u takua me Putinin në Kremlin të shtunën dhe më vonë foli me Zelenskin, kurse sot Putinin do të takoj edhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Në serinë e masave ndaj Rusisë, Visa dhe Mastercard njoftuan se do të pezullojnë operacionet e kartave të kreditit në Rusi. Një armpushim i ri ka nisur në qytetin e Mariupolit në orën 10 të mëngjesit, i cili nëse respektohet, do të mundësoj civilve të dalin nga rrethimi dhe të largohen nga tmerri i bombardimeve. Këshilli i qytetit të Mariupolit thotë se një armpushim është shpallur në qytet që nga ora 10 të mëngjesit sipas kohës lokale. Civilët do të jenë në gjendje të evakuohen nga Mariupoli me autobus që nisën nga tri zona në qytet duke përdorur një rrugë sipas marrëveshjes e cila përfundon në Zaporizhzhia, thonë zyrtarët. Edhe automjetet private mund të bashkohen evakuimit, por u kërkohet të lëvizin pas autobusve në një kolon të udhëhequr nga kryqi i Kuq. Lajmi për armpushim është pozitiv, por duhet trajtuar me kujdes pasi një plan i ngjashëm të shtunën për qytetet Mariupol dhe Volnovakha u prish shpejt dhe evakuimi masiv u shty. Një deputet i Ukrainës për këtë qytet është shprehur skeptik për armpushimet pasi sipas tij e gjithë bota e pa se si funksionojnë marrëveshjet me Rusinë. Ai ka shtuar se kur njerëzit u mblodhën, ata filluan ta bombardojnë rrugën. Raportet nga Volnovakha sugjerojnë se pothuajse çdo ndërtesë në qytet është dëmtuar ose shkatëruar nga bombardimet ruse. Ushtria dhe banorët në Kiev kanë marrë masa të mëdha rezistence për të penguar pushtimin rus. Ata janë të bindur se do ta mbrojnë kryeqytetin Ukrainas kundër ushtrisë së Putinit. Duke shkruar në New York Times lidhur me situatën në Ukrainë, kryeministri Boris Johnson është shprehur se nuk janë historianët e ardhshëm për populli Ukrainës që do të na gjykojnë në fund. Johnson përcaktoi një plan me 6 pika duke përfshirë forcimin e shpejtë të mbrojtjes në vendet e NATO-s. Ai do të bëjë thirrje më vonë liderëve botërorë që të bëjnë një përpjekje të rinovuar dhe të bashkërenduar për të ndaluar presidentin rus Vladimir Putin, njofton Downing Street. Në planin e tij prej 6 pikash për të mbajtur presionin ndaj Putinit, kryeministri ka renditur veprimet që duhet të ndërmerren. Udhëheqësit botërorë duhet të mobilizojnë një koalicion humanitar ndërkombëtar për Ukrainën. Duke shkruar në New York Times lidhur me situatën në Ukrainë, kryeministri Boris Johnson është shprehur se nuk janë historianët e ardhshëm për populli Ukrainës që do të na gjykojnë në fund. Johnson përcaktoi një plan me 6 pika duke përfshirë forcimin e shpejtë të mbrojtjes në vendet e NATO-s. Ai do të bëjë thirrje më vonë liderëve botërorë që të bëjnë një përpjekje të rinovuar dhe të bashkërenduar për të ndaluar presidentin rus Vladimir Putin, njofton Downing Street. Në planin e tij prej 6 pikash për të mbajtur presionin ndaj Putinit, kryeministri ka renditur veprimet që duhet të ndërmerren. Udhëheqësit botërorë duhet të mobilizojnë një koalicion humanitar ndërkombëtar për Ukrainën. Ata gjithashtu duhet të mbështesin Ukrainën në përpjekjet e saj për të siguruar vetëmbrojtje. Presioni ekonomik ndaj Rusisë duhet të rritet. Komuniteti ndërkombëtar duhet të rezistojë normalizimit të veprimeve agresive të Rusisë në Ukrainë. Gjetja e zgjidhjeve diplomatike për luftën duhet të vazhdojnë, por vetëm me pjesëmarrjen e plotë të qeverisë legjitime të Ukrainës. Dhe në fund, sipas planit të Johnson, duhet të ketë një fushatë të shpejtë për të forcuar sigurinë dhe qëndrueshmërinë mes vendeve të NATO-s. Kaq kishim për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.